Mirëdita të gjithve. Sot kryeministri I Republikës së Shqipërisë pati kënaqësinë që të presin takim komisionerin për çështjet e brendshme të Bashkimit Evropian, zonjën Johansson, me cilën kryeministri pati një diskutim të hapur me bashkëpunimin tonë të deritanishëm me Bashkimin Evropian rreth gjithë gamës së çështjeve që përfshin tematika e çështjeve të brendshme. Kjo vizit zhvillohet në kohën e dur, me një fokus të rëndësishëm për Shqipërinë. Shqipëria është në prag të fillimit të negociatave, të antarësimit, dhe çështjet që diskutuan kryeministri dhe komisionerja kanë padyshim ndikim në përparimin tonë përpara. Kryeministri dhe komisionerja ranë dakord që bashkëpunimi i ngushtë midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian bazohet jo vetëm tek vlerat e përbashkëta që ne ndajmë, por tek interesi ynë I ndërsjellët për më shumë siguri për qytetarët tanë. Gjatë bisedës me komisionerën, kryeministri evidentoi listën e gjatë të arritjeve të shënuara nga autoritetet tona. U prekën aspektet të rëndësishme, bashkëpunimi policor, bashkëpunimi me agjensitë e ndryshme ligj zbatuese të BE-s dhe të vendeve anëtare, çështjet e kontrollit kufitar, të menaxhimit sa më mirë të migracionit e tjerë. Bashkëpunimi që Shqipëria ka me Frontex, si I vetmi vend anëtar në Ballkanin Perëndimor, por jo anëtar në Bashkimin Evropian ende, që ka forcat e njësisë bregëtare dhe të kufirit evropian të vendosura në territorin e tij, demonstron më së miri kontributin e qëndrueshëm që jep Shqipëria për sigurinë e përbashkët evropiane. Kryeministri e siguroi zonjën Johansson se mund të mbështetet tek qeveria shqiptare dhe tek përkushtimi I saj për të përparuar në fushat e sipër përmendura, si të përzgjeruar më tej bashkëpunimin ton në përmbushje të objektiveve të përbashkëta. Po ashtu, kryeministri informoi komisionerin që në kuadër të bashkëpunimit të ngushtë rajonal dhe angazhimin për krijimin e tregut rajonal për bashkët dhe asaj që kanë rajon, jemi drejt në nënshkrimit një marrëveshje rajonale për qarkullimin vetëm me letër njoftime, kartë identitetit qytetarëve nga të gjithë vendet e rajonit, si dhe lehtësimin të hyrjes dhe lëvizjes në rajon të qytetarëve të vendeve tona. Në kontekstin e bashkëpunimit ballkanik, përmendet rëndësia e shtrirjes së iniciativës të kursive të gjelbra, të lançuara në mars vitit të kaluar dhe edhe për të rajonit, me vendet kufitare anëtare të Bashkimit Evropian. Ky është hapi I parë, jo vetëm drejt integrimit të rajonit në tregun e përbashkët evropian, por edhe një hap cilësor drejt rimëkëmjes ekonomike të vendeve tona pas pandemisë. Kryeministri I shprehu komisionerës gatishmërinë, pritshmërinë që vizita e saj në Tiranë t'i shërbejë si një burim solid I përvojës dhe informacionit mbi progresin që Shqipëria ka bërë gjatë vitit të fundit dhe që të kemi mbështetjen e saj në të gjitha diskutimet e ardhshme në Bruksel. Me synim që të finalizohet sa më shpejt vendimi për të miratuar kuadrin negocios për Shqipërinë dhe për të caktuar datën për zhvillimin e konferencës së parë ndërqeveritare. Ju faleminderit. Thank you very much. Faleminderit, është kënaqësi vërtet për mua që jam këtu në Tiranë, në Shqipëri, me ftesën që më ishte bërë dhe është vërtet kënaqësi që të kemi që patëm pra një diskutim të hapur të sinqert me kryeministrin Rama. Ne folëm për shumë gjëra sigurisht, por një nga mesazhet kryesore që kam dhënë këtu është që të përkëzoj të gjithë Shqipërinë pra për ecurinë që është arritur. Në veçanti gjatë vitit të fundit, e jo vetëm në fushën e këtij mandati të cilin mbuloi unë, pra për çështjet e drejtësisë dhe punët e brendshme, për sigurinë dhe migracionin.
Në fakt, ecuria, progresi I Shqipërisë që është bërë gjatë vitit të fundit është vërtet I mrekullueshëm, shumë I mirë. Dhe prandaj, ky ishte vendimi që mori edhe këshilli në muajin mars, pra vendosi që të hapeshin, të qelen pra negociatat e antarësimit me Shqipërinë. Dhe në dhjetor, ne e pam që tashmë u përmbushën të gjitha kushtet për të zhvilluar konferencën e parë ndërqeveritare për negociatat për antarësim me bashkimin Europian. Naturisht që kjo do duhet konfirmohet dhe të vendoset edhe nga këshilli, por ky është rekomendimi I Komisionit Europian. Po ashtu, më pas, ditën e sotme, unë të takohem me presidentin Meta, me ministrin e brëndshëm, zotin Quqi, si edhe më udhëheqësin e partisë demokratike, zotin Basha. Së bashku me ministrin Quqi, unë do të shkoj edhe në pikën kufitare, të kalimit kufitar në KKV. Kur ne shikojmë të gjithë fushën apo gamën e çështjeve të drejtësisë dhe të çështjeve të brendshme, pra shikojmë këtë ecuri, progres të mrekullueshëm që është bërë dhe shumë të rëndësishëm dhe duhet të punojmë së bashku në mënyrë që ne të japim fund financimit të terrorizmit, të menaxhojmë migracionin së bashku. Ne duhet që të kemi një bashkëpunim më të mirë policor, edhe një zbulim më të mirë të krimit edhe në kufitan. Shqipëria ka qenë vendi I parë jo antar I Bashkimit Evropian, ku ne kemi nënshkruar dhe funksionon pra marrëveshja e statusit me Frontexin. Këtu kemi për pothuajse 1.5 vite antarët e ekipit tonë të Frontexit më shumë se 60 në punës të Frontexit që punojnë në kufirin ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë dhe do të bisedoj me ta në mënyrë të drejtë për drejtë së bashku me ministrin tuaj të brendshëm. Dhe në këtë fushë, Shqipëria dhe Bashkimi Evropian kanë një bashkëpunim me të gjitha agjensit në këtë fush, pra cilën buloj unë fushën e drejtësisë dhe çështjeve të brendshme. Kjo në fakt është e veçantë dhe është edhe një model që ne duam që ta përsërisim në të gjitha vendet e tjera të Ballkanit perëndimor. Prandaj ky është një hap shumë I rëndësishëm që ne përndërmarrim të gjithë së bashku dhe unë jam shumë e kënaqur për këtë gjë. Jam po ashtu shumë e kënaqur që shikojmë që reformat e mëdha në vend, për shembull si reforma e drejtësisë, ligjin e azilit, po ashtu që Shqipëria ka mundur ta miratojë. Of course, there are. Sigurisht që ka shumë fusha në të cilat ne do duhet që të vazhdojmë përmirësimin dhe kur Shqipëria do duhet të përmirësohet, po dhe ku bashkëpunimi ynë do duhet që të vazhdohet, të vijohet edhe të përmirësohet. Dhe më lejoni që të përmend disa nga fushat të cilat ne përmendëm sot. Për shembull problemi me kërkesat e pabazuara për azil në disa shtete anëtare të Bashkimit Evropian. Me që kam kuptuar, kjo është edhe një shqetësim e kryeministrit Rama. Është po ashtu, po ka që rëndësishme që të vazhdohen reformat në këtë fush, pra të drejtësisë dhe çështjeve të brendshme, për sundimin e ligjit, pra për shtetin e së drejtës, për arsye sigurie, por edhe për të patur në fakt edhe këtë bashkëpunim më të mirë dhe një situatë më të mirë. Pra, kjo është situata tashmë ku Shqipëria po I afrohet zgjedhjeve dhe të gjitha partitë do duhet që të marrin përgjegjësitë e tyre për të bërë të pamundura që të ketë një integritet shumë të lartë të gjithë kandidatëve në lista. Që së bashku ne po ashtu të vazhdojmë të bindim shtetet anëtare dhe të vazhdojmë të kemi këtë besim në vimësi për çështjet e sigurisë dhe të sundimit të ligjit. Pra, ky ka qenë një takim vërtet shumë I mirë dhe unë jam këtu për t'ju përgëzuar, për t'ju uruar për këtë progres e curi, kaq të madh që është bërë në këtë fush, por natyrisht që akoma dhe më shumë duhet bërë dhe me kënaqësi dhe këshëri unë pres që të vazhdojmë bashkëpunojmë me Shqipërinë për të arritur këtë gjë. Faleminderit.